Shkolla Mëso Shqip, e themeluar dhe mbiqyur nga shoqatat Kraja, Ana e Malit dhe Ulqini, tashmë 2 vite është shëndruar në një kështjellë kombëtare të ruajtjes së identitetit tonë kombëtar. I tërë komuniteti ynë në State Island krenohet me punën një stafi mësuesish dhe koordinatorës përkushtuar, energjik dhe shumë kualifikuar, të cilët edukojnë fëmijët dhe përgatisin brezat e rinj që do të vazhdojnë mësimin fisnik të ruajtjes së gjuhës antare. Misioni i shkollës dhe i mësuesve Linda Sukaliqi i Merita Gjokaj është të ofrojë mundësi mësimit cilësor për çdo student që dëshiron të mësojë gjuhën shqipe, por edhe duke mbështetur te programe kulturore siç është programi i vallëzimit udhëhequr nga Nadia Hoxha. Ky model i edukimit është mirëpritur shumë nga komuniteti shqiptar në State Island, duke i ofruar mbështetje të vazhdueshme morale dhe financiare.